Drejtues të kompanive menaxhuese të energjisë diskutuan sot me ministren Balluku shkaqet e ngërçit të krijuar për bizneset e vogla apo familjet që prodhojnë energji fotovoltaike, të cilët nuk mund ta hedhin në rrjetin e shpërndarjes energjisë në tepërt. Shqetësimi i grupit të interesit, por udhëzimi që akoma nuk ka dalë, është absolutisht legjitim. Udhëzimi është një nga kolonat e zhvillimit të këtij procesi. Metodologjia është diçka shumë e rëndësishme. Kemi një ndryshim mentaliteti të sjelljes së konsumatorit në tregun energjetik, pra ka disa komponent të cilët sot e bëjnë kompleks të gjithë procesin. Sipas specialistëve, është rëndësishme që të merren masa në mënyrë që në të ardhmen mos të krijojnë probleme me mbingarkesën e energjisë në rrjet. Vetëm anë kompanive të cilat do jenë të specializuara, të cilat do certifikojnë dhe do kontrollojnë në mënyrë periodike sipas protokolleve dhe kushteve që të vendosen në operatorë shpërndarjes, do të bëjë të mundur që rrjetet të jenë të sigurt. Lidhur me këtë problematik, u vendos që të ketë një tjetër dëgjes publike me grupet e interesit për të gjetur një zgjidhje.